Σκέλες κόστη, τότε να είμαι. Θέλω να μου δείχνω παρά σομβίετες. Εντία να μην διαζαγωνίστη φόρτ. Φλίστην δύο με κρυετάρι. Σαπούν και μην πάρει κουρίσιμ με τα ρίγνι, με τα βέγγελ. Ήταν τα ρίγνι. Ρίγνι ακόμα. Για που είμαι ψυχέφιν βέτας. Κοντός τα μοντή τρεκοτσάρ που είναι σκεπέρτη. Α, μπέ. Σε νιέρες δεν μεντώνει και λίντουρ η φάμψ. Ιω, νου κλίνει η φάμψ. Βέτον Ιεζούς η καλήν η φάμψ. Ας είναι τέτρα. Un sigjith shqiptarë në Itali besoj mundohesha të mbijetoja në gjitha mënyrat që më jepeshin, kështu që fillova në moshën 14 vjeç shisja gazetat e semaforet. Edhe po ato gazetat nuk i shtypin dhe aq mirë, se kushtonin pak, kështu që e kishin hinën në ndonjë anë. Edhe më nuk e kishe kuptuar dhe kur tha isha këtë djesëm, preke fëtyrën bëjshë akë sterizi. Edhe, mama ime, kur kështeshen shpim, thërështë, po, ku ke qënë punë, nuk është e vërtet, je sterizi, që ke bërë? Shë ishe gazeta, përshë ishe mundu që ti bëjshë shu, edhe duart sterë, përse filloj në beson të pak nga pak. Kam bërë shumë punë, ke kamerier, reprezentant, barist, kam gritur shumë pjata, them drejten, kam bërë shumë stërvitje. Po duart duart ishin atje, po mëndje ishe gjithmonë në vënd tjetër. Edhe qëfar dole eksperiencën që më bëja, shkonte pasaj tek muzika. Unë e derdhe në muzik. Zdo njëri që takoja, për mua ishte një histori, se zdo njëri nga ne ka historin e vetë. Edhe ka brënda, mund t'ja lexosh pak në sy, po nuk arrin t'a kuptosh. E unë kur nuk e kuptoj e shpikje. E shpikje dhe pëse e shkruaj. Edhe këshu fillova të shkruaj këngë. Se ndjeja të urgjensën e kreativitetit. Doja të shkruaj këngë. Në fillim luaj në pianu. Kitarë nuk e logarisje fare, themi. Një dit isha me, ishte në shpime vlajne dhe më tha, hajde thasë do rozim basketbol, gjoj thashë, nuk jam edhe ajsh tipi losë basketbol, hajde, mos kemi rakësim, më duhet një rezervë. Miri thashë, vajta. Më basë 3 minuta është tjua këmën, direkt. Më basë 3 minuta janë shumë, mund të ishin edhe 2. Edhe nëjse më shumë spitalë, gjera normale, nuk më ndodhi një gjë. Vetëm që kishe një problem, më ishe bërë kavilla kaqë. Edhe duhet të rria, 3 muaj kështu. Edhe nuk ulesh ato në pianu. Morën telefonin shokun tim, i thash, Roberto, kemi, thash, të lutëm, silu një kitarë. Po ti nuk di, nuk e di kitarë, po pikrish dhe mësoj. Kam shumë kohë, mësil të lutëm kitarën, edhe i masoli. Në atë moment, zbulova një bot tjetër. Se nërsa piano është komplet horizontale, gitarë është tjetër, është horizontale, për është edhe vertikale. Edhe aty fillova të shkruaj, ka në kishin një kuptim, se aty i shkruajnë për para, a i kuptuaj vetëm unë. Ishte e vështirë për tjerë. Më thoshin, bello, ke significa? Kuantë italiani që sonë këj? Ah, però, bene. Quanti parlano italiano? Sì, beh, quanti parlano italiano penso tutti, più o meno. Quanti di voi non capiscono l'albanese? Ah, quindi tutto quello che ho detto fino ad ora per voi è blackout praticamente. Ah, ok. Può prendere due altri video in cui sei che ti ricordo. Ah, ok, dici bravo. Po i thoja që kur tha që kanë thyer këmbën, ata që se kuptuan filluan duart rokisin,
Se, infatti. Si ishte momenti mirë. Mirë, a ka dikush disa pyetje? Disa pyetje, në fakt një pyetje. Kemi mikrofona në sallë? Po, bravo. Atëre, Fiona ka mikrofon, edhe Vanci, kemi dikut. Mirë, kush ka një pyetje? Si do ta bëni pyetjen, ashtu do keni përgjigjen. Pra, nëse pyetja është shqip, përgjigja është shqip, nëse pyetja është italisht, përgjigja është italisht. Traduco, okay. Se la domanda in italiano, la risposta in italiano, se la domanda in albanese, la risposta in albanese. Dio santo. Ok, emrin edhe një pyetje. Enea Taipi. Ciao, un piacere. Chi è la sua persona che si è ispirato di più nel canto? La persona da quale persona le è stato ispirato? Beh, in realtà io ho amato molti artisti. Kam dashur shumë artist. Jam nisur nga klasikët e mëdhenj, nga Beatles, Pink Floyd. Nga të gjitha ato skena që pastaj ka transformuar sot muzikën peshkohore. Inventori di quello che si chiama pop. Pop, shpiksi asaj që quhet pop news, që nuk është një fjalë vulgare, por është një fjalë shumë e bukur, popullore. Një përjashtim pothuaj negativ i asaj që është popullore. Por për shembull, ai është shumë pop. Nuk është i shëmtuar. Nuk më duket i shëmtuar. Quello che mi interessa di più. Ajo që më intereson më shumë është që nuk është të këndosh në një mënyrë të caktuar për të tregosh. Sepse kur ti e tregon nuk bën me teknik, por bën tregon për atë çfarë je. Kështu që zëri, ashtu si duart, si instrumentat, janë mjete, instrumente. Shërbejnë për diçka, por instrumenti thot pikërisht këtë. Gjëja e rëndësishme është që të arrish në një moment drite, të vërtete. Momenti i dritës nuk është ai që tregojnë të tjerët, por është ai që tregon ti. Kjo e bën diferencën ndryshimin. La differenza fondamentale è ndryshimi thelbësor është të jesh senza maskë. Të jesh pa maskë. Senza filtri. Pa filtra. Con te stesso. Me veten tënde. Kur shikohesh në pasqyrë, nuk është ti tregosh vetes gënjeshtra, sepse nuk duhen këto. Ajo që duhet është që ti të arrish të emocionosh veten tënde, sepse vetëm nëse emocionon veten tënde, atëherë mund të emocionosh edhe të tjerë. Kështu që unë kam dashur shumë artistët e tjerë dhe i dua edhe tani, por nuk jam fanatik. Unë jam fanatik i njerëzve normal, i njerëzve të thjeshtë. Sepse edhe këta artistët e mëdhenj, historitë dhe këngët më të mira, më të bukura që kanë shkruar, më të rëndësishme që kanë treguar, i kanë vjedhur në thojza nga njerëzit normal. Kështu që unë jam fanatik i rënjve, jo i gjetheve. Ka dikush një pyetje tjetër? Ah, po, më falë, të pashë të nëse. Përshëndetje, jam Antea, jam nxënës së klasës 6 dhe vim nga Vlora. Katër kam këtë pyetje. Në Itali të shkruash këngë lidhur me vetit negative të një burri, qoftë edhe të një babai, nuk përbëri si asvë të rresh vëmendje, sepse shumë këngë italiane kanë të bëjnë me këtë temë, ndërsa në Shqipëri është e kundërta. Të shkruash këngë lidhur me këtë temë është pothuajse tabu. Juve keni shkruar dy këngë, Vjeta të morire dhe Letra a mio padre, që rrethojnë kësaj teme. Juve dini që mainstreami shqiptar do reagonte siç reagoi. Juve ku e morët vendosmërinë ti shkruani këto këngë rrethuar dhe backgroundit tuaj? Kur shkon një këngë, nuk është se e vendos. Është kënga që të zgjedh dhe vjen jashtë. Unë kur kam shkruar këto këngë, në dy momente isha duke bërë diçka komplet ndryshe. Arti, muzika në veçanti është shumë arrogant. Nuk të kërkon leje, kur. Dhe fakti që nuk të kërkon leje, e bën fakt të kryer, se të vjen kënga. Njësoj si kur gjen një dikush në shtëpi, edhe nuk i bje derës, kupton? E gjen mbrënë në shtëpi, thua, oh, ciao, ku ishe? Isha brënda teje, dola me njerë. Edhe unë nuk... Zdoj që kam shkruar një këngë, nuk kam marrë kur parasysh publikum, se më këngë nuk i shkruaj për tjerët, i shkruaj për vetën time. Edhe... prekupojmë mbasi e kam bërë këngën, jo më për para.
Kemi pyetje tjetër? Okej. Radha dytë. Përshëndetje. Si fillim desha të thoja që shumë faleminderit që keni ardhur këtu dhe na i dhatë këtë mundësi, sepse mezi e kemi pritur. Faleminderit juve. Dhe mbi të gjitha desha të pyesja, ju na keni munguar shumë ne publiku shqiptar, po juve? Ju kemi munguar do pak? Shqipëria dhe mbi të gjitha publiku shqiptar që ke shumë fansa. Jam shumë e si quhen këta fansat e tu? Lupi Djermal, se tani kam parë. Lupi Djermal. Ju jeni të gjithë uqrit, ju jeni uqrit e më. Dukeni shumë të butë si uqrit. Anke le akfili, si. Faleminderit juve për mikpritjen, në ratë parë. Mua Shqipëria më mungon çdo ditë. Më mungon nga ana e... nga në gjus, nga në zakoneve, nga në ndjenjeve. Dje, kur erda këtu, më duke i vete si ideu. Sepse fakti që gjonë për mua, që gjithandej gjuhën time, më duke i diçka e veçantë. Por në të vërtet, gjë shumë normale. Gjë e veçantë është atje. Që gjuhën time nuk e gjoj kur. Edhe me sa mund të kuptoni, e kam humur edhe pak praktikën. Po e umbet praktikën e gjuhës, po jo praktikën e zemrës. Ata nuk e umbet në një. Okej, okay, kemi pyetje tjetër? Është aty, po. Ate përshëndetje, jam Klevisa nga Sinan Tafaj. Dhe kisha një pyetje, faleminderit. Atër kënga juaj e fundit që është Nona Vete Fato Njente është mm-hmm. një këngë shumë e bukur dhe ju përgëzoj për këtë. Faleminderit. Dhe kjo këngë mendon që pse keni krijuar dhe kjo këngë mendon që do t'i sensibilizoj që në thonjza kjo luftë e krijuaj do të përfundoj dhe në sytë atyre fëmijëve të ketë gzim dhe jo lot. Faleminderit për pyetjen. Ne vendosëm të shkruajmë këtë këngë sepse në gjithë Evropën, në gjithë botën, ka një ndjenjë frike e përhapur. Edhe ne si muzikantë, si autor këngësh, nuk mund të bëjmë gjë tjetër veç se ta mbledhim këtë ndjenjë e të mundohemi ta transformojmë. Ne nuk besojmë se, unë nuk besoj se një këngë mund ta ndaloj luftën. Po mund të japi një shpresë të vogël për ata që kanë frikë, që kanë ndjenja të tilla. Ne doni vetëm të thoshim diçka. Çdo gjë kalon. Në gjithë njerëzit nuk mendojnë kur se jetë e tyre do mbaroj një ditë. Edhe mendonim në momentin në të cilën shkruajmë këngë dhe mendojmë edhe tani. Që edhe ata më të egrit, më të këqin të gjithë njerëzimit. Si kur të kishin menduar që jetë e tyre zdo kështë qënë pa fund, do e kishin shpenzuar më mirë konë që kishin në dispozicion. Edhe me këngë këtë do të thotë, koha do kaloi, edhe do shëroj çdo gjë, sepse jeta kërkon gjithmonë jetën. Nuk kërkon gjithë tjetër. Po. Përshëndetje, jam Flogerta nga Gjimnazi Qemal Safa. Doja të dija nëse keni menduar të realizoni një projekt muzikor me ndonjë këngëtar shqiptar? Tani për tani nuk e kam akoma në plan. Po do më pëlqente shumë. Do më pëlqente shumë. Jam Mima. Ciao. Këndoj ti për tot. Të duhet atë zonë. Ah, po, duhet të vendosë akoma. E una surprize. Të duhet atë zonë. Të duhet shumë. Që konosciamo. Ok, kemi një djalë, më në fund një djalë. Quhem Gjuliano Poçi dhe vim nga gjimnazi Petroni Luarasi. Doja të dija, tani kemi gjuar shumë këngë të famshme dhe të suksesshme në gjuhën italiane. Por ndoshta në të ardhmen afër do t'ju pëlqen të bënim dhe do dëgjonim ndoshta ndonjë këngë në gjuhën shqiptare?
Un kam shkruar disa këngë në Shqip. Po jam rritur në Itali dhe zhvillimin e kreativitetit nga anë gjuhës e kam bërë në italisht, edhe nga njerë më bëhet shumë e vështirë të shkruaj diçka në Shqip, se gjuha shqipe është shumë e pasur si gjuhë, shumë e pasur me tinguj, edhe nga njerë bëhet shumë e komplikuar që t'jap tingujin që unë kërkoj. Kam bërë 2-3 erë, edhe më ka pëlqyer si rezultat. Duhet studiuar. Kam nevojë ta studioj në mënyrë më të saktë, me fjalë. Një ka shpresë. Okej. Okay. Përshëndetje. Ciao. Unë jam Eva Daçi nga shkolla Sinan Tafaj. Pjesëmarrja juaj më fundit ishte në Eurovision. Po. Urime më të përzemta në radhë parë. Për ne ishte emocion i madh sepse ishin tre shqiptar. Dhe të tre me performancat mrekullueshme. Çfarë mendim keni ju për performancat e të treve? U mendoj se ishte një event shumë i rrallë, që ishim tre shqiptar në Eurovision që përfaqësonim tre vendet ndryshme. Mendoj se Ugenti ka zë të manitshëm, këndoi nga të tre ishte ai që këndoi më mirë. Nga të tre po. Ju falenderoj shumë për suportin, për 12 pikët, edhe më erdhi ide shumë turp që Italia nuk ju dha 12 pikë. Dhe të them të drejtën, kam bërë një si gjysmë sherri me një që ishte aty. Për këtë arsye. Kto do na i thuash pas kamerës? Okej. Okej, kemi edhe djalë tjetër? Kemi vetëm djalë apo kemi edhe më? Dgjoj, a ta bëjmë një kombinim Marim edhe dikën në qendër? Po, që ka mikrofonin. Ciao Herman, io sono Katia Lantieri, attualmente studio nella sezione bilingue, liceo Ismail Cemali. La mia domanda era: qual è stato il complimento più bello fatto da un grande artista che ti sei sentito più onorato? Nga një artist i madh që të ka ndëruar. Allora, të ka dhënë shtim. Ka marrë shumë molte attestati di stima. Shumë nga njerëz të mëdhenj të artit lidhur me stimën. Më shumë ka qenë ajo telefonata e gruas së Domenico Modugnos. Ditën më pas, ditën e nesërme, pasi këndova. Ajo më ka telefonuar dhe më ka thënë, kjo këngë është shumë e vështirë, askush nuk e ka kënduar më parë. Nëse Mimo do ishte gjallë, do kishte qenë krenar për ty. Shumë pyetje mirë dhe super përgjigje. Okej, është mikrofoni diku? Po, kemi djalë. Përshëndetje Erman, kam një pyetje patriotike për juve. Dhe pyetja ime është, a je krenar që je shqiptar? Është pyetje me përgjigje shumë thjesht. Jam shumë krenar që jam shqiptar. Biles, pështoj edhe diçka. Një fëmijë nuk e zgjedh dot atë dheun edhe vendin ku do lindi. Po në qofë se unë do lind prapë dhe do kem koshencë, do kem mundësinë të zgjedh, do zgjidhja prapë të lindje këtu. Salve, io ti devo consegnare una cosa, non ho nessuna domanda da fare. Praticamente è un USB dove all'interno c'è un video molto corto, di circa 5 minuti. Me 5 minuta diçka, kemi bërë diçka me projektin e Institut Italian të Kulturës dhe fakultetit tonë, jemi 4 të rinj, është një video e frymzuar nga këngët e tua, letra babait tim dhe e ndaluar të vdesësh. Kemi shkruar diçka, shpresojmë që të të pëlqejë. E dija që do bëhet diçka të bukur, se kishin një energji shumë të mirë. Teksa kërkoje mikrofonin. Okej, okay, kemi mikrofonin diku tjetër? Okej. Okay. Ciao. Ciao. Allora, tra tutte le canzoni che hai scritto, ce n'è magari una particolare? Me qita këngve që ke shkruar, ka një të më të veçantë që e ke për zemër, më shumë se sa të tjera? La prossima che scriverò. E tjetra që do shkruaj. Quando esce?
kur do dal? Ok, jemi aty, më në fundin djalë. Ciao, sono... Ciao, sono Giuseppe e vengo da Napoli. Ciao, Peppino. Jam tifos me Napoli. Ja, do doja të dija nëse edhe tifozët e futbollit të napoletan dhe të këngës të kanë frymzuar. Shkolla napoletane është një shkolle mrekullueshme e muzikës. Unë pretendoj që është që melodistët më të mirë italian kanë dalë nga shkolla e Napolit, napoletane. Në gjysmës parë të shekullit të kaluar. Pretendoj për shembull që aktualisht Gigi D'Alessio, që është melodista më i mirë i Italisë sot. Për te faktit të kënduarit të folurit në një gjuhë që por unë e shoh si një melodist të madh. Dhe më ka interesuar diçka duke studiuar gjuhën italiane. Sukseset më të mëdha të muzikës italiane, edhe modern, të këtyre viteve të fundit gjithashtu, nuk flas për muzikën rap o rap, po flas për këngë, për melodi. Nëse ato këngë i këndon në napoletan, që janë perfekte, funksionojnë edhe kështu. Duke se kur janë të shkruar në ato gjuhë, sepse gjuha napoletan, dialekti napoletan, ka një muzikalitet të pabesu, të çuditshëm brenda. Gjuha italiane ka një muzikalitet. Këngët italiane mund t'i këndosh vetëm në një mënyrë, nuk mund t'i këndosh në një mënyrë tjetër. Një shembull që bëj gjithmonë, Meraviglioso di Modugni, mrekullueshëm i Modugnis. Nuk mund të këndosh Meraviglioso, mund ta këndosh kështu. Duhet ta ngresh zërin. Shumë fjalë kanë këtë karakteristikë. Mbajnë brenda një melodi dhe është një melodi që është urgjente. Del jashtë kështu dhe nuk mund ta ndalosh. Mendoj që në dialekti napoletan këtë e ka të shumë fishuar. Napoletanët nuk flasin por këndojnë. Është diferenca. Edhe një pyetje tjetër, ndoshta ta kanë bërë disa herë. Çfarë mendon për show televiziv? Spektakle televizive, Amici, X Factor. Unë aktualisht bëj gjyqtarë të Amici. Si konkurent, mendoj që qielli është shumë i madh. Dhe po, s'ka hapësirë për gjithë. Të gjithë këto talent janë ata që mbajtësit. E rëndësishme është çfarë mbajnë. Pra të kritikosh mbajtësin është që të humbësh ato që ata mbajnë brenda. Kush ka talent reziston dhe e tregon këtë. Kush nuk ka humbet. Janë show televiziv, spektakle televiziv dhe respektojnë rregullat televiziv. Por ka shumë ligësi, keqdashje. Unë kam për autorin për shumë kohë dhe të them që se nëse nuk do kishin qenë talentet, unë nuk do kisha bërë autorin. Dhe ndoshta jeta ime do kishte shkuar në një drejtim tjetër. Mund të konsiderosh edhe gjithashtu që është sot shtëpitë famshme diskografike. Të mëdha shtëpitë diskografike nuk ekzistojnë më. Sepse nuk bëjnë më scouting, talent scout. Nuk pothuajse është zhdukur. Unë më parë, para se të shkoja në Mescal, këtu për para kemi një manager. Bëni një duart rokitje, vetë. Pa të, unë nuk do kisha qenë këtu sot. Unë para se të njifja Valero de la Mescal, kam shkuar në një shtëpi diskografike, a desis pa e them e emrin, po në një shtëpi të madhe diskografike. Kam prezentuar diskun tim, i cili është ai pikërisht ai pare që ka dalë, e më thanë, je i zotë, jaftë. Këndon mirë, shkruan mirë, di të bësh muzikë, di të luash në muzikë,
Ja, dhe simpatik në fytyrë. Faleminderit. Duke si sikur të ishte propozim martese. Por mungon diçka. Çfarë mungon? Nuk e di. Manca una cosa. Ah, ho capito cosa manca. Ah, e kuptova çfarë mungon. Po, më thuaj. Mungon një shtëpi diskografik. Mora diskun dhe ikë. Non fanno più scouting. Nuk bëjnë më eksperimente scouting. Nëse një djalë është 20 vjeç dhe do të afirmoj veten e vet. Unë ekzistoj, jam 20 vjeç, dua të afirmoj veten time dhe quhem Mario, kjo është muzika që mund bëj. Po ku të shkoj, ku të prezantohet? Nëse ti troket në derën e shtëpive diskografike, nuk të hapin derën. Ky un jam dëshmitar. Un para se të rria këtu e di se si funksionon, kam vuajtur shumë. Si thotë në italisht? Nuk të pysin, e thonë. Si a bën, si mund t'ja bëjnë djemë të rinjë 20 vjeqë. Kështu që mos merë një shumë me talentet. Është e rëndësishme përmbajtja, jo forma. Si sot një shprehje vjetër ti ne, kinesë. Në që fëse të bje një filxan me dora, filxani nuk është më, por qaj, vazhdojnë t'i e qaj. Da qualche minuto stavo pensando alla mia domanda. Prima di tutto stavo pensando per 10 minuti po mendoj pyetjen time. Anche edhe nëse nuk do bëj një pyetje, do flas pak me Ermalen. Kështu që pastaj do kaloj te pyetja. Ndërmjet disa pyetje do të dija. Fama është vështirë për të mbajtur. Për ta mbajtur këtë famë me këtë thjeshtësi, më duket e ndershme, më pëlqen shumë. Është vështirë të mbash të dy ermalët, këto të famshmi dhe ato të shtëpisë. Si është? Nuk ka dy, është vetëm një. Ky është sekreti. Nuk është fama e vështirë për të mbajtur, është vështirë për të menaxhuar. Unë nuk kam bërë asnjëherë muzikë për të bërë famë, për të bërë famë, por për uri. Faleminderit. Mund të na këndoni një pjesë të vogël për ne? Një pjesë të vogël për ne, tani? Edhe pastaj, pas pyetjeve. Po sigurisht funksionon. Ah, vorrei anche una foto con lei dopo. Edhe një foto me ju pastaj. Tjetër? Basta così. Mjafton, kaq. Funksionon se vojet. Okej. Po ndoshta mbas. Mbas pyetjeve. Okej, kush mikrofoni? Kemi një djalë këtu? Apo është? Jo, ti si e djali, shartazi. Po e bëja një këtej një ndej. Mirë, oke, kemi një djali të pastaj zonë. A, nuk është mikrofonit të ku këtej? A, është, po jepi atërë. Përshëndetje, jam Roy nga Gjimnazia Aristoteli. Përshëndetje. Dhe tek sa po ju dëgjoja në fillim që thatë gjitha to peripeci që kishit kaluar, jo gazetat, duart e zeza, thyrja e këmbës. Po si jam peripeci ato, në gjë normale. Po, gjë normale, po prap jam vështirësi që i kalon jo vetëm një artist, po çdo kush në atë që bën. Doja të dija ku e gjetët motivimin për të arritur atë që deshet. E keni si thuhet në shqip parakadutista? Parashutist. Parashutist. Kur parashutisti hidhet, nuk ka vetëm një parashut. Ka të paktën dy. Ka të madhe. Atë parashutin kryesore, pas ka dhe një të vogël. Emergjencë. Çdo artist është si parashutist, hidhet, provon. Vetëm ka një diferencë. Ka vetëm një parashut. Po hap mirë, po nuk hap, amen. Unë jam edhe gjithmonë vetëm me një. Me atët muzikës. S'kam pasur gjithë tjetër. S'kam pasur asë një plan B. Se kam pasur në njërë. O hapet ajo, ose ndryshe ika. Motivimi ky është, nuk kam dashur të bëj gjithë tjetër. Se unë them gjithmonë, mendoj gjithmonë një gjë. Për shembull, kush është talenti futbollist më i madh që kemi sot në botë? Është Messi, për shembull. Po për të qenë Messi, duhet të lindesh ashtu. Por nuk, jo të gjithë lindin ashtu. Çfarë kompenson anën tjetër? Vetëm vullneti. Vullneti e kalon talentin. Unë nuk mund të them që jam talenti më i madh që ekziston. Është gënjeshtër e madhe.
kam kam një farë dozë talenti, po pjesa më e madhe është vullnet. Imagjino të kesh një çekan në dorë. Një nga çka ata legën metalike më të lehtë, më të fuqishme. Është gjëja më e fuqishme që ekziston, një çekan i veçantë, përballë ke murin. Çekani është talenti, dora është vullneti. Po nuk funksionoi dora, që morën çekanin, nuk e çekani nuk punon vet. Po mos ta kesh çekanin edhe me duar, po ta duash murin e hedh poshtë. Vullneti fiton gjithmonë. Përshëndetje, jam Markela nga shkolla Ismail Qemalit, cili ka qenë komenti që nuk ka pëlqyer më shumë nga vlerësimi juris në kompeticionet që ke marrë pjesë. Vitin e kaluar, kur mora pjesë në Sanremo, dhash një intervistë. Dha shumë intervista, se atje gjë kryesore që bën ajo është. Edhe bërë një intervistë me një gazetë të rëndësishme atje, edhe me një gazetar të rëndësishme. Edhe forum gati për 2 orë. Forum për shumë gjëra sipas me interesante. Edhe titulli i artikullit, doni të shikoni që shqiptari do fitoj, do na hedhë gjithve. Unë fola për shumë gjëra. Po ai shkojti në një mënyrë me acetion negativ. Nuk e tha me zemër të pastër, kupton? Tha si ishte mundi që do na hedhë shqiptari. E kam djegur me vrap kur e takova. Po se kapa dot. Okej, kemi një djalë. Kisha pasur bicikletën e kryetarit dhe kisha kapur. Ciao, innanzitutto complimenti per tutto il tuo successo. Grazie. Io volevo farti una domanda un po' semplice forse. Complimenti per successo, do poi ogni pyetje per opinioni per musica e brandsman. Io non sono proprio amante della trap, però vorrei per trap, musica trap. Un nuk jam. Sì, lo so molto bene. E dice dove sono trap në Shqip. Që këtë gjuhën ton politikisht korrekt nuk e flet, që do thot çka ka në kokë. Mos u habisni. Prandaj thash, nuk un do të më falni, un jam pa filter. Jam pa filter komplet. Ky është problemi më i madh. Ha? Po prisni. Të dëgjojmë përgjigjen, po. Përgjigjja është. Jo. Kemë ndjenjë të muzikën. Muzika, ajo lloj muzike ka të bëjë shumë me modën. Ka të bëjë shumë me modën, edhe po moda ka një veçanti. Kalon shumë shpejt, është si era. Sot është trap, nëse do bëhet diçka tjetër. Mos qeshni, ju lutem, pse qeshni? Ai gjallisht italian, do të përgjigjni. Ah, okay, scusa, no. Allora la musica trap ha a che fare con la musica trap che fa ka të bëjë me modën. Ashtu si që rrymat e brëndshme që kanë lindur në vitet e fundit, po ta shpjegoj me lekët. Ka rënë në blerje e diskeve. Unë nuk dua të godas njerëzit, dua të emocionoj. Targeti bëhet ekonomik. Kështu që bëhet fjalë mes 10 dhe 12 vjeç për fëmijët. Këta goditen nga kjo muzikë, sepse këto kodi komunikimit është ky tip. Vetëm që djemt dhe fëmijët 10 dhe 12 vjeç ndryshojnë mendje gjatë gjithë ditës shumë herë, sepse këta rriten dhe rriten shpejt. Dhe pra, të gjithë këto lloje muzikash kanë tendencë të ndryshojnë shumë dhe shumë shpejt. Kanë një goditje të shpejtë të madhe menjëherë, por zbehen shpejt. Por dikush diçka mbetet, reziston. Duhet parë se kush. Pra, dhe, sepse nëse reziston, je fort. Kemi edhe tre pyetje. Okej, është mikrofoni diku? Po, lutem. Përshëndetje, Ardit Mici. Ermal, përveç se këndon shumë bukur, edhe shkruan bukur.
Qofse këngën e Rallës doja dedikoje Shqipërisë, çfarë titulli do i vendosi? Një nga këngët që kam shkruar, po një këngë të re. Një të re. Të Rallës. Ah, okay. Dolce terra mia. Arditi po pason te mikrofoni nuk e dëgjoj. Mund ta thot dikush që kishte pranë. Dolce terra mia, invece di amara terra mia, il contrario. Super. Arditi kapi i lajm. Okej. Kemi një nga vajzat këtu? Përshëndetje, jam Aida, me qëtë se ju përmëndët më parë që ishit një person pa filter, mua më kujtua emisioni që ju kishit dhe një intervist, kur ishit në vënd të tret me në San Remo me këngën A Vjetato Morire, edhe intervistuesja ju pyeti cili është koncerti më i bukur që ju keni bërë deri tani, dhe ju përmëndët një në vitin 2010 dhe kisha 30.000 persona për para, dhe unë do t'ju bëja një kërkes në fakt, një pyetje. Dua t'i përgjigje një kësaj pyetje pasi ju të keni bërë koncertin këtu në Shqipëri. Okej. Okay. Po, kemi mikrofonat të? Të klarë? Përshëndetje, unë jam Amosi. Do provoni të këndoni anglisht për të prekur tregun ndërkombëtar? Nuk e di, them drejtën, po anglisht nuk është gjuhë ime. Shqip po, është më më e mundur. Po, anglishtën e në anglisht kam shkruar disa gjëra, flas edhe mjaft mirë, po të këndosh është diçka tjetër. Çdo gjuhë, para se ta flasësh, duhet ta ndjesh jashtëzakonisht mirë. Unë kur shkova në Itali, kujtova se mendoja se e dija italishtin, mendoja se kisha gjithçka në dorë, kupton? Po kur arrita atje, kuptova që nuk dija asnjë gjë. Edhe mësova çdo gjë nga e para. Kisha disa fletore, edhe shkruaja çdo fjalë që nuk kuptoja. Edhe kishte shumë fjalë aty brenda. Ja është zakonishëm, i kam akoma. Tregun në anglezi, jo, tregun në anglezi është tepër i mbushur me shumë gjëra. Nuk ka nevoj për mua, edhe unë s'kam nevoj për të. Oke, kush mikrofon? Po. Zonja Zonjusha që kja të pranë. Përshëndetje Alma nga Drejtoria e Artit të Kulturës Bashkia Tirana. Armal, fillimisht ju përgëzoj shumë për njeriu në bukur që jeni, sepse është fat i madh që në bukurinë tuaj buron gjak shqiptari. E dyta, cila është motoja jetës tuaj dhe çelësi i suksesit? Dhe e treta për ta mbyllur, Tirana në sytë tuaj si ishte dhe si është? Faleminderit. Motoja jetës time është këmbët në tokë dhe kokën në ajër. Kjo do të thënë që unë duhet të jem shumë i gjatë. Nuk jam, po imaginoj se jam. Tirana, unë, herë fundi që kam qenë Tirana, kam qenë para 3 vjetës, po ndonja vetëm 4 orë, që që nuk e pash fare. Kam qenë tamam, themi në vitin 1992, që atë nuk e kësha parë. Edhe, Tirana më pëlqenë shumë, tani. Herë fundi që kam qenë këtu në 92, isha për një arsye të hidhur. Edhe më base e shikoja Tiranën me atë idhësi që kisha brënda. Edhe kësa i herë si kur ishë plava sytë. Mirë, do marim edhe një pytje të fundit atje, po. Përshëndetje. Të dy ju, okay. Do t'i bëni të dy pytje të bashkë? Edhe tre, se është edhe këtë gjalli këtu. Okay, dhe okay. Përshëndetje Ermal, unë quhem Pjarku. Unë kam një pyetje. Gjithë e dim se çfarë ti po këndon, gjithë e dim se çfarë po bën. Çfarë ti dëgjon në fakt? Çfarë muzikë dëgjon zakonisht? Ah, super pyetje. Unë dëgjoj shumë Radiohead. Unë kam filluar jo vetëm ata kuptohet, por shumë muzikë angleze, edhe gjëra të komplikuara. Sepse kur gjërat janë shumë të komplikuara, e përdor më shumë fantazinë. Do të tregoj një gjë. Kur isha 15-16 vjeç, nuk e kam më mend, para 21-22 vjetësh,
Një shoku im tha, mua më ka thënë që ditë këndosh. Pak a shumë i thash. Po organizojmë një koncert në një shkollë, do të vish? Të këndosh se nuk kemi këngëtarin. Mirë, i thash. Edhe do këndonim dy këngë. Sitting on the Dock of the Bay, the Otis Redding. E kënga tjetër ishte Creep, Radiohead. Edhe pse kisha dëgjuar ndonjëherë atë këngë? Kur dëgjova atë këngë atje, thash, wow. Edhe unë duhet të ndjej veten si e ndjen veten ai duke kënduar atë këngë. Edhe ai ishte momenti në cilin unë vendosej që duhet të këndoja gjithë jetën time. Pastaj formova një grup që u bë shumë i famshëm në qytetin tim ku jetoja në Bari. Pastaj grupi u shpërndau, prishim si ndodh në gjitha grupet. Jack Frusciante u shitu al grupu. Jack Frusciante nuk ishte, unë isha i fundit. Edhe formova një grup tjetër. Edhe më ndoqën. Qeshu për qeshu, se shkova në universitet isha 21 vjeç, edhe gjeta një fletë atje. Koncerti këtij grupi që quhej Victor Noir. Edhe thash me vete, wow, je bukur. Mora në telefon një nga grup basistin. I thash, Gianluca kishte emrin, i thash, sa bukur, kemi koncert. Jo, thash, ne kemi koncert. Po i thash, nuk kuptova, ne kemi koncert. Jo, ne, ti kemi marrë këngëtar tjetër. Pse i thash? Se nuk ta pëlqen, as si këndon, as si shkruan. Faleminderit shumë, i thash, po pse s'ma the në telefon? Blejat, thash, ti me muzikën, s'ke të bësh fare. E mbylli telefonin. Doja ta falenderoja? Biles, duhet të falenderoj gjithë ata që më kanë thënë ti me muzikën nuk ke asnjë pikë të përbashkët. E se të bëjnë mirë si ata që të thonë që vazhdo, po ata që të thonë lëre fare se s'ke punë me ta. Të bëjnë mirë në të njëjtën mënyrë. Në të njëjtën mënyrë. Edhe i falenderoj me tërmend. Pyetja para fundit dhe pastaj djali këtu për ta mbyllur. Okej, okay, unë jam Xhila. Jam me të vërtetë shumë e lumtur që jam këtu. Do doja të thoja pikë së pari dy gjëra. Më lejo të them që edhe unë me muzikën tënde kam gjetur copëza jeta aty, sepse edhe unë kam një histori pothuajse pak fare të njëjtë me ty. Dhe do doja e dyta gjë që do doja të thoja është që je emocion që dhuron emocione. Sa herë që të çon sken apo dhe kur jep intervista, më jep shumë sime të bukura. Që do t'i ruaj gjithmonë. Tani do kaloj te pyetjet. Edhe shumë faleminderit që je këtu, sepse që në momentin që kam marr vesh, nuk di, jam shumë emocionuar. Atëherë, do doja të bëja dy pyetje. E para, kam marr vesh që në rrjetet sociale, si gjithmonë, që ke rezerv një album tjetër. Po. Përveç se Noja Bjama Army. Po. E para pyetja është ku e gjen frymëzimin ose kush është muza jota? Dhe dyta, cila ka qenë gjëja e fundit që e ka bërë Malin për qartë, ose cila është ajo gjë që ty të bën për qartë dhe të prek realisht shumë? Frymëzimin unë e gjej në çdo vend. Shumë në libra, se disjet janë plot me këngë, por nuk kanë muzikë. Muzika është gjë tjetër. Muzika është frymëzim. Edhe librat janë plot me muzikë. Plot, sepse kam shumë muzikë të pashprehur brenda. Edhe unë sa që lexoj një libër, imagjinoj muzikën që mund ta shoqëroj atë histori. Muzika vërtet është ajo që është që ti e imagjinon që ndjen brenda, por që nuk e dëgjon akoma. Edhe unë kërkoj gjithmonë ta shpreh. Edhe bëj një farë përkthimi, midis gjërave që ndjej, ato që pasaj shkruaj. Edhe kërkoj ta shkruaj në mënyrë të shpejtë që mos ta tradhtoja të ndjej që kam ndier në atë moment. Gjëra e fundit që më ka bërë për të qartë. Padrejtësit në Sanremo. Që ato akuzat që më lënduan shumë sepse nuk më kërkasin. Edhe fakti që ndonjëherë në heshtje për dy ditë Nuk fola, nuk dola. Me pijama dy ditë.
Edhe padrejtësit zakonisht, ma dhe më qarë. Padrejtësit edhe mbesa ime e vogla. Kishe një arsye pse e kërkova me insistim telefonin dhe ja vleti. Dy pyetje super. Okej, okay, e fundit dhe pastaj do bëjmë një mega selfie me Ermalin qendër edhe të gjithë në sfond. Përshëndetje. Ju zgjidhim edhe atë pyetje që jeni duke menduar gjithë si do kemi një foto. Përshëndetje, unë quhem Lajër Tometko, jam një nxënës i gjimnazit Petronin Luarasi. Atëherë ju tani më jeni një këngëtar shumë i famshëm dhe një simbol i krenarisë shqiptare. Pyetja ime është pse në fillimet e tua pikërisht zgjodhe muzikën dhe jo diçka tjetër? Është muzika zgjodhi mua. Zgjodha që. Ti muzikën nuk e zgjedh dot. Muzika. Muzika është si një princeshë, një mbretërie jashtëzakonisht madhe. Edhe gjithë muzikantët janë si sklavë. E sklavi para princeshës nuk e shikon dot në sy. Dhe gjithmonë me kokën poshtë. Është ajo që të zgjedh. Ti nuk e zgjedh dot. Edhe po të zgjodhi nuk i thua dot jo. Ky është problemi. Mirë, ishit gjithë fantastik. Duke qenë se sot kemi një ditë shumë ngarkuar, unë do kërkoj shumë bashkëpunimin tuaj. Ne do bëjmë një mega selfie këtu me Ermali. Gjasat janë te profili i tij e shohin gjithë, sa ke juaj. Kështu që do duhet që të vazhdojmë në një aktivitet tjetër, pastaj do shihemi të gjithë në dark, edhe nëse na ndihmoni që kjo gjithë ky kalimi tani ndodhi pa zarar dhe pa shumë vonesa sepse duhet jemi diku tjetër. Unë do të. Ka kohë për një këngë? Do ta bësh këngë. Ah. Mirë, a mund të afrohet një mikrofon? Po. Ju lutem, qëndroni ulur. Do afrohet vetëm një mikrofon që të na ndihmojë aty. Piccola anima che fuggi come se fossi un passero spaventato a morte. Qualcuno è qui per te. Se guardi bene, ce l'avete di spalle. Fuggi anche lui per non dover scappare. Se guardi bene, ti sto di fronte. Se parli piano, ti sento forte. Quello che voglio io da te non sarà facile spiegare, non so nemmeno dove e perché hai perso le parole, ma se tu vai via, porti i miei occhi con te. Piccola anima, tu non sei per niente piccola.